Një tjetër nis më shmar për të mbështetur turizmi lokal nga Ministria e Turizmit dhe ajo e Kulturës në një kohë kur pandemia ka goditur fort thuajse çdo sektor. Nga Parku Arkeologjik i Apollonisë, Ministra e Kulturës Elva Margariti dhe ai mjedisit Blendi Klosi prezantuan planin më të ri, atë të uljes së çmimit të biletave në sitet arkeologjike për të nxitur turizmin kulturor. Kemi dalë me një paket të re ofertash që vjen edhe në vijim të gjithë bisedave të bëra së bashku me tur operatorët, që t'ju gjendemi pranë pasi mendojmë fort që këtë vit do të kemi gjithmonë më tepër një turizëm lokal, por mbi të gjitha kemi ardhur me një ndihmë të madhe ekonomike që është ajo që na shkërkuar edhe nga agjencitë, me çmime pothuajse simbolike për sa i përket muzeve dhe parqeve arkeologjike. Veç kësaj nisme për të mbështetur turizmin dhe për të tërhequr vizitorë, ministri Klosi foli sërish për higjienën në plazhe dhe masat që duhet të respektohen. I cili kërkon që vijën bregëtar, një pasuri të jashtëzakonshme që ne kemi, ta kemi shumë të tepër të mirë administruar, ta kemi një pasuri e cila nuk është pasurinë dhe mallë pa Zot dhe mund të zihet nga njëri dhe nga tjetri, por duhet të jetë një sistem i integruar, transparent i menaxhimit të saj, por që duhet prodhoj më shumë para në radhë parë për bashkinë dhe nëpërmjet këtyre parave plazhet pastrohet më mirë, të mirëmbahet më mirë, të shtohet siguria në plazhet tona, pra të kemi më shumë siguri në plazhet tona, por edhe të kemi më shumë higjienë. Ministrat kanë zhvilluar takime dhe me operatorët turistik në Fier, ndërsa kanë diskutuar për menaxhimin e vijës bregdetare që tashmë do të ketë më shumë hapësirë për publikun dhe më pak për hotelet private.